përmes medjave, të gjithë shkodranët janë njohur me aktin e rradhës të farsës së 30 qershorit. Don Kishoti që triumfon me mullit e erës në votimet moniste si në kohën e diktaturës komuniste, u shpall fitues i votimeve socialiste nga një gjykatës i vënë nën presion nga ekipet e vetimut që i rrimbi kokë sistemit të drejtësisë në vend. Partia Demokratike e Shkodrës është e vendosur në mbrojtjen e kushtetutës, dekretit të Presidentit të Republikës dhe ligjeve të këtij vendi. Asnjë vendim i asnjë institucioni në shkelje ligjore të lirive të drejtave themelore të njeriut nuk do të ngjitet nga banorët e bashkisë së Shkodrës. Çdo përpjekje për t'u imponuar shkodranëve përmes institucioneve të kapura dhe që shkelin kushtetutën, dekretin e presidentit dhe ligjet e Shqipërisë do të përballet me vetësmërinë e njohur të shkodranëve. Në 2015, përmes një procesi gjithëpërfshirës, të lirë, demokratik dhe të njohur nga të gjitha forcat politike në vend dhe nga ndërkombëtare, janë zgjedhur kryebashkiakët e ligjshëm në 61 bashkitë e vendit, mes tyre edhe bashkia e Shkodrës. Këta kryebashkiak kanë detyrimin kushtetues, ligjor, por edhe moral të qëndrojnë në detyrë deri në zgjedhjen e pasardhësve të tyre në një proces të ligjshëm dhe kushtetues. Partia Demokratike Shkodër i bën thirrje Edi Ramës dhe sejmenve të tij lokal të mos e provokojnë Shkodrën e shkodranët me individ të emruar dhe jo të zgjedhur nga vota e qytetarëve. E kemi përsëritur dhe e përsërisim edhe sot. Shkodra nuk mund të qeveriset nga 6% e atyre që edhe me dhunë u detyruan të bëhen pjesë e farsës së 30 qershorit. Shkodranët nuk kanë për të pranuar kohë që edhe bashkinë Shkodër t'ja dorëzojnë krimit të organizuar, t'ja dorëzojnë përfaqësuesit të emruar të tyre. Çdo përpjekje për të vepruar ndryshe është e dështuar dhe do të përballet me rezistencën qytetare, paqësore të të gjithë popullit që me 30 qershor i nda përgjigje këtij regjimi duke e braktisur masivisht.